Tokë ka bo krejt. Krejt tokë ka hongër dreqi, krejt tokë ka bo. I kam thonë baca Bib. Po në pak qëto baca Bib se mos e jetë nejt në e ditën e go. Kush o? Ha? Unë më orë të tja? Hec marë këtu. Fëmija i dreqit, paja, paja, unë e 57 vjetë në bëth, ky më thot mu paja, paja. O, baco, i kujna je ti? I... A jeni të mahallës tonë, a jeni të katunit jo? Po. A, mashallah. A jeni mirë? Po. A jeni lodhë? Ka pa. Shka le të bo? Sa? He, shka erdh? Shka bo? Po, Biba. Kush? Biba, me lu klikera. Baca Bibi jemi, ja? Po. Po da s'kena fmi, Bib. Baca Bib me kapuç bardha? Po. E shka ka të vynë? Me lu klikera. Shka me lujt? Klikera. Klikera? Po. A, dhe dhe shta e njeva. Psa, deli me lujt shpesh, a shka? Me bacën Bib luni klikera? Po. A në ma që po shkoj po jau thirre, po se pas në ditë. Sa vjet i ki ti? 11. 11 e ti? 11. E ti? 8. E ti? 8. E ti? 10. E ti? 7. 11 deri në 7. Ai ka 78. A mashallah i kuft. A në qe që po, po shkoj po jau thirre unë bacën Bib. A ju vjen keq me prit pak kështu, a? Jo, jo. A, seriozisht? A po deri me hi mrena me pi naj kafe naj diçka? Jo, faleminderit. A? Ja. Po nashta jeni unë ta naj sen. Kaj kafe, kaj cigare do hanë, a pin do hanin? Ja. Oh, se pin, a? A, baca Bib he burr. Edhe shta e njeva. A po shko me na thirr Bibin me lujt klikera. A, në dorë të zotë. Qe se nuk vënona une. Shash po shkoj po kqyre është në shpi se kam pasat hala. Ja, kom fitu prom, në foka jam i kom zonë, dhe të sypa, me qëton krejt i kom zonë që, me qëton ma të vasrën, 2, 4, 6, 8, 10, 11 i pas, në me tamin 12. O, baca Bib, Mo, ko, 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 mo, ti, një. baca Bib, O, o, qe, qe, ku je mër? qe, valla, ku je Martin? Hajde, hajde burëm, hajde. Ku je ma? Tu je? Po në qinef, kish, hajde shkujmë. A, Jo mër se kesh të shtëpia të lypa si shikon aty, thanë s'është. i besis, Ka darë janë të të lyp baca Bib, hajde. kush të më lyp? Unë e bërë që kam kërkuj. Ja, ja, delegacion i rëndësishëm prej ministrisë, prej parlamentit Kosovës për me bo... O, kom apliku për subvencione. Ja, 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 prej parlamentit Albin Kurtit ka shu ftesë për me shku me ase... Ja, me politikë s'mirë, në politiqorë si më konë kor. Po, ata shok tu, tha jena. Shok të me, Po, kush janë bre ata? ka darë me të lyp, ata fëmija katunut, baca Bib. Hajde, Kush? fëmija katunut, një 7-8 fëmijë poshtë katunut. Aha. Po, tha, kena lanë me lujt, tha, klikera të shkolla, tha, e prete me ser të shkolla, tha, erdhe me thirë. Ja, ja, dhe për zëni pja burës, farë thmi me të baj gorën, a thmi për ta qëjmë unë me thmi me lytë kazuza. Shke të fol klikira. Hajde për shumë shërda, Martin, hajde. Baca Bib, Ha, fëmija janë të të lyp ty. Dil herë me rrëvesh me ta se ata për ty kanë ardhur këtu. Tja, klikera i të lytë? Ju, bu çfarë klikira me zë bak. Unë po lyt klikira, marrë më po kush, e të fol? S'kam stërpu veç, ose s'm kanë lënë mend, halo. Hajde me mu një herë. E fëmija all ky ka rajn, ha, qashtu. Ej, o fëmija! Hajde, hajde këtu, hajde. Mos e ujq krytash. Ju, bus. A ke të lyp shta? Po. Ha? Po. Që kjo shaki ju, ja? Po. Me shta luni klikera? Po. Që ku i kanë lënë shtipolkët? Hec marrë këto i hele shtipolkët. A janë shok tu shta? Ja s'pinjon. A keni klikera, ama, a shaki në xhep? Nxerre ti? Krejt keni klikera, nalë ti? S'ka more unë ama. Moje shta? Po nuk kam unë. Shka në ta, baca Bib? Hmm? Ha, shka në ta? Shka në ta, baca Bib? Klikera, o Martin. Po shka i ki këta, mër? O, i gjeta, thash, i thira, thash, hajde, i kum gjetë do t'jav japi. Thash, m'ja u dhonë. Martin. Ma, ma, ma. Ti s'po ki punë tjetër, veç me dalë me lujt me fëmijë klikera? Me bo të nejta xhami. Të shpia. E kush fiton, a fiton ju, a fiton kë? O Martin, Ha. që ky, që ky gjori trash. Po. Në parë gjem ka rritë të shkolla. Qysh? Që ky vllavi Besortit. Qysh të ka rreh vllavi Besar? Që ky Po, më thirri, ja vzuna unë ketë, ka këto klikerat ja vzuna, që më tha, pe, pe, mas shkollës, ha, tha ta ap një të larëm, një kliker. Kur dola mas shkollës, më ka mësu në veti me shkelëm. Qysh ma të ka rreh fëmija, a je, a je mirë me mend tu lujt flipera, o baca Bib. Po ma i fortë është konë Ti e ki rreh? Ti e ki rreh? A shka e ki rreh? Ha, fal, fal. Ka lyp pare. Ha, fal, fal. Qysh e ka lyp pare? Ha, tajt. Baca Bib e ka lyp, a? Që A di se të mës? Ha, ha. A di se të mës? Më të ka. Ha? Rreh, valla. Rreh, se më ka skatu. Hajde, hajde, ku tash, hajde. Hajde, par gjë ma më sheshe. Hajde, a më të më veshin? Ha, ha, hej! Po ti qyre, po ta rreh vllavin në sykës, po të të kehet. Ti, ti po ma rreh vllavin, a? Po. Sa ma baca Bib e ki bon veten tu lujt me fëmi, tu rreh për flipera, Martin Zivt zoti. vje. Klikera. Klikera, shka dresh janë të. A s'vje morre, a? A? S'vje morre, a? Po lujnë be, Me kos do- nuk ka, e lujnë. Ama këta si ishin fer. Këta s'po lujshin fer. Unë i thash, A. kush të hup, qaj që i hup mi dorëzu klikerat, ani, ani, në fund, mi në gjithë mi lanë. 4 copa i kum pos. Këtë mi kanë marrë këta. Dilën pja borët, qëto s'du me të pa me ta. Se? Me fëmi unë s'du me të pa në për abor me marrë kush mësafir me të pa me fëmi kush. Dilën për jashta. Ka pikta dilën për jashta. Je, më të më përzini se më rrejnë, ka shkoj, ka shkoj, ka shpia më rrejnë apet ta. Kush tre? Mos gaboni me e prek me dorë. Qysh na? A, a mos një mo? Jo. A më një mo? Dilën për jashta, mos ço me ta. Hec. Hec. Fleshan, hec. Hec. Mos të shoh më këtu të marr. Hec. Hec. Budall të dreshit. Kqyre kitë lopën e madh. Qysh si vje marre, qysh si vje marre me fëmi, tu lujt në flipera e 78 vjet, thë kem ka rreh djalin 11 vjeç. He budalla e dreshit. A që kur shuna të shkolla është atë, ja, po të numre, a po bacuki jam, a po bacuki jam, ta kap ke unë. Hajde të shkolla. Hajde të shkolla ti. Të shkolla me lujta? Po, po, hajde, hajde, apo vjen? Hajde, apo vjen. O, kisha orë, kisha orë të shkolla, kisha orë të shkolla, mo, e po, ai, kur po vje për Shvicës, së më lera hatë, s'guxoj me dalë, pa shku kë nuk, nuk dalë. A luna në bërtan, së më përzijet ai. Hajde, hajde. Për një me? Po, vëllon, hajde. Unë si ju rejë, si kur ju. Ane, ane, hajde, hajde. Veç me lujtë fer. Ja, u zotë, një tjerat. Me stuni tani ja vëlla. Ane, hajde. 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 Ha, që ku e kom birën? Qëtu e kom nreqë? Hajde. Kadal, ruju. Ta mu të pi birës, sa hopa me gjujtë. Një, dy, Tre, që ku është, të që kë kuloqë? Qit një ju. Unë e maj mromë ti. Qit. Ha të një parë po që. Që bira, hes pa ko? Kënira din. Kush ta frut ma nga të dyni qaj ko drejt me gjujt. Opa, hajt mu në shima frutash. Hajt, gjunë. Gjunë. Ah. Ma shpejt. Hajde. E nuk zinje se ke që bot. Edhe një herë. Ja, ja. Ha. Mirë tash. Hajde, hajde, hajde. A, se të shkolla po dini me bo hile. Qa ashtu? Që këtë dulë për lujës me në herë, edhe ti. A e kryt? Po, e krytëm. Haj. I pari jam. Mas ngoti jam. Po. Sa shem zonë, ketë. Ta murrë. A jam të gjytë mi, mos të tani po hagirë. Ja, kopa. Ku i keni ju qirët? Oh, hajde gjeje. Ruju. Baca Bib. Ha. Baca Bib. Ha. A i ke një nonën të të thirë që di sahat? Nona orzu në banjo, o Baca Bib. Pse orzu? Që më shko të nona, shka të bo me fmi këtu, aty? Më thanë, hajde të shkolla, thash unë nuk kem hajlaz me orë të shkolla me lujt klikera. Ndoshë me lujt, tash lujna bërtan. Nona më orzu në banjo, a je mirë me men, o po dollë? Sa herë nonës mi thonë, me se lak sapunin para se me hinë koda e pelog, i ka bo plokat në të karshit copërën. Që më shko të nona, dja, je mirë me men, o po dollë? Ti me fëmijë ka të me lujta. Për bëse kështë javë zonë? Dele më për jashtë, apo ja kështë javë zonë. Dele, po, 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 po. Hec, kapi këta, klikira se... Bimi këtu. Ma mos me the, ma mos me the, ma këtë sa ku mi këtu i zonë. Bimi këta klikira. Bimi, në shaj krejt, që ti bije për krejt. Që s'kam, që edhe që që një, s'kam, po nuk kam. Bimi klikira, që shko te nona, merre nonën që te doktori. Budalla i dreshit. Nuk le më kënos, nuk le. Kërë së më kri lonë që shtë boba, kërë më kërë ugëll, nuk më lokë me lujtë tëp, të shkolla që shtë tash ti. Edhe e nuk i sholla dhe sonte. Ho. Ha, ha, ha! Qa, po nuk besoj biba? Vallai nuk e di, zërë që tash i Që vjen. një sahat, që një sahat e gjys. Ua gjep! O, biba, të pështej në una. A? A të pështej në una, ta unë sha në unës. A, në ani. Po me ku gjo, po ishë Martini më rajti. E kish po sa mos po më lon me lujt me juve klikera. Tha në una smut, në una për marak ish kon. Pse po shorë? Ja, ja. A? Qa po valuesh? Ani mos më shlu ka më ngop pe, mos më shlu më ngop ti mua. Qa? Ma, mos të heqë me forcë. Ma, mos mos halit. A bë me këshysh telefon? Që këshyre, pi durës tem. Po, ama të këshyra, a e shet? Po. Na ale pse qe punës, na qe. Ja, ja, qe, haj. Nuk kam ku më shku. Këshyre. Sa shet? 300. A? 300. Jo, po 300. 360. 100, ama shet po t'jap më ne. 250. A? 250. 150 po t'japi. 200 po ta lo, babi. Bibi. A? 200 po ta lo. Ma për zbi. Ama është pak. Ama bësh ta këshyri, ama Po, bësh ta e këshyri, a këshyre. bën ta hekë, ama Po bën, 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 bën. Ej, ej! Hajgore mund. Po hajgore, po bëj hajgore, ka dol, ka dol, ku ku po sert. Më një apo këseni. Cëjna. Për pora na kena posë respekt për ma djetrin. Na ka shoh, qas na ka thonë, na kena thonë faleminderit. Ti unë si herë dhe pse në unë ata unë kësha në unë. Qa me bërë ta? Shkoj ti marr pora të shtëpia, edhe ti bi ta ta marr telefonin. A u kry? Ç'të U kry. pyetëm? Sa hora vi? Ç'të Se pres? s'kam me vetë se nuk moj se. Për 10 dakika hajde, ç'të? U kry, u Hajde. kry. Budall e dreshit. E, budall, e budall. Me mend fëmijëve nona, nona sakat atje. Aj të lujt. Me klikera me fëmijë. Ma këna i lë. He, a erdha? He, a shove nonën te doktori? E, ma të se çka jeta. Le se ke po kjo. A shove nonën te doktori? A? Nonën, a shove te doktori? Veç kish rëshit. O, Kur gjo, ish bo që vetë këta më me thy, s'kish të thym kur gjo, filxhonin e kish në vend. e, mirë. Mirë, është për marak, t'ja u lë edhe. Erdha me më pak a, ho. Merre, po da shto kep shto sa ne? Edhe jesës. Hajde bo. Sa në kep ti punu, që shkaj të bo? Po ka lak, li edhe pak. O, Tani, po, po se. Hajde po se ki. që shja Hudra dina s'ki mjell hiç, ha? Hë? S'po shoh hudra, po them. A i ki mjell ti hudrat? Jo. Ja. Tash, a i ka mjell unë? Unë e di Ki mjell ball për dy shtëpi. për cilën shtëpi? Për te për temën. Për, mu- për vete dhe për bajën i ka mjell. Hajde unë gjëmësu, hajde pak, po shoh, edhe për po shoh pak. Hajde, veç hajrin ma she mu. Diçka pasakriz dish. Veç hajrin mu she. Oh, Qetja pak pushim. Oh, mirë, është zot të marrë marrë mirë. Ma bëha Gjithë ditën e gacën. Ti prej edhe unë, ka e në po. Ku po plakshe, po rradheshe. Plak e bë budall shazë. Fëminja, lusha. Plak e bë budall. Po ka të mgoj? Apo se të pi dohan me fëmi? Ha? Apo se të pi dohan me qata fëmi, baca Bib? Jo, po jo, jo. Pasha zotën, me po me të po të pi dohan veshti heki. Qëre? A i të di? No, Me ta po dohanin në dorë. Kam dohan, unë s'pi dohan që nuk pi unë, ja. Era diçka të tardhë është. Budalla i dreshit. Fal, shka erdhe? Shka tha hajde ujmi, shka ka kris tash ti? Martin. Fal me baca Bib, se shka, a mos i ka ndodhur ndonjë sen nonë, sa shka? I bë nona mirë, i bë sen se gjona tonë. Mira, mira. He, No, qatë mërzi më mujtë mja hek, këtë mërzia pja bën po. mërzia e di unë me martu nonën, Nuk bo se marak për qatë punë po. He, Qata bisiklet ju këshin mirë mend, ju këshin shit. U bo marak për mu se e për veti, fort po thotë se kam gojle po. po se ti i vogël. Plus, plus, jetim, pa bob. E, Tash. Tash. me vene ki. A? Me të mjeti ma herët. 78 e kiti. Po jetim. 57 unë. A në shka, njërë pa bob, fëmija pa bob gjithë jetim. Shë Edhe mu zaher të o të më zonë gjënohi se ti bërtit jetimit, të të bërtit ty zaher për qatë punë. Vallai nuk ban jetimi, do të më marr me të mirë, po të janë janë. Po më pisket. Fol baca Bib, he, No, no, thike Sa për shka erdhe baca Bib? A kjo ardhë me hongër buk, a kjo ardhë me lyp pare, a... Kë... Pare me lyp. Por, por. Jo shumë. Sa baca Bib? Për shka tash 200 euro? Po no, na më tha. Rrymen ta kam pagu. Uji ta kam pagu. Kerën ta kam mush naft plot. Vakti kurbanit Tash me s'është, një hap, kurbanit, po, vakti ja, po. kurbanit s'është. Ha, për çfarë? Ti për që për shka, për shka ti lyp paret? Kurban. A? No, no, më tha, tha gjale më tha qef kum pos, më prej si vjet një, tha po ti si ki kushtet. Kësa ma shtini hiletin. Tani u kthy, tha kuku për mu i rash pishman që tha se ti s'ki me shka. Ej, më ma sa bib. A, dhe pas e prek nonën. Tash më ka hi gojle. Jo, ajo më preki mu, valla. Ajo më tha, qef kum pos. A mos e ki me lujt me fëmijë naj san me ble naj top naj Ja, diçka. ja, ja, A? ja, ja. Për një me por zoti. Ja, ja, ma të. Jo mër, pa kurbanën e nonën se lo. Ja, ja. 200 tha, a? Aha. Qe pa ca bib. Faleminderit shumë, o Martin, o, o Martin, zotë të dhashtë. Qysh ta ka dhënë? Mos blej budallashe, mos blej flipera, klikera, shka po jo thunë aty. në. E, Po më shku me zgjedh aty. se- në pramje më ma pru kurbanin qëtu. Pse ty? Pasha Po zot. nonën është ai. Pani në bërë du me po. Në bërë du me po kurbanin në pramje. Se po në kurbanin e di se i ke hongë pare ti ka. Ja, me mor- A me mor dasha delme. Tash shka merr ne tash ti e din, vish mos jetë bars. Ja, ja, ja se se shisin ata. A? Pe marr, pe marr dash me sagllam, se Anë. se di. Ha, Faleminderit o Martin. pare ti more. Zoti dosh Pasha zotën, nëse nuk e shoh delme në bërë qëtu, ose dashin, në mbrëmje ki me hangër qyk shati. Ani mos u piza qështu se çfarë na foke ka mund ta mund ta bi kputet, zgjidhet, shkon bjen në rekë, hupa e merr naj sena. Mo në një kush. Ani berë se shkoj e marr unë vet. Unë e shkoj e marr. Se Ani, nuk Ani veç nona më tha mu, e unë po ka, ta bëjnë mu më tha. E tha unë piti, Ha. piti e po du me për. ani hajt. Thash hajt e nonë se Kom i ra gurë të drunë, kom i ta ple. Mos ka ba mi thonë nonës ti, që unë ja dhash porët. Alite, Jo, kry. se tani mërzitet edhe ma shumë. Hajt, Hajt. dul telefoni. Thuj dikujt atë ma bjen një, një gastare ujë aty. Ani, bre. ani, po, po, Hajt. u kry. Qysh ja? Edhe thuj manikes buk Ha. atë shka. Ani, u kry. Ku? 200 euro. Mm, mm, mm. Në foka ja, mu pa, mu pa të ljohë që këtë telefon. Sa në zbe kash, nuk zonë këtë fotografia, sa. Hajt, më së loti, hej! Bema, bema nëse me ujë aty. U kry. Në foka. Oh, oh. Qëre ura, alo serdaj. Veç në rajt, janë thash, me pa e s'ko pore në kullure me ble, po të kotë telefon 300 euro. Me ble. Veç në rajt, e. Gjatë, nashta nuk i ka. Po ai ty, s'ko hiç. Ua, bib! A, a i murë poret? Po më në gjepi kam. A jam i fjallës. Je, je, veç pak u vanuve. A një vanuve normal, të të, të shpia unë me kërë shkuva në kom. Kur të thëmë po, po, jo, jo, të unë që shtu s'ka, s'të sen. Ku ki telefonin? Që? Mos më ja ke harxhu batari. Ja, s'ja kom harxhu. A i kem shirë me Facebooka, me Instagram, me Krejt. Snapchata, me Ke, ke. thazë ki, veç poret edhe e marr S'ke telefonin. nona asë një syret aty. E, s'ke veç poret e marr telefonin. që- Për një me. Për i me? Qe boqët? Qe? Që ku Kapi. ki? A, me Që telefonin. telefonin. Ka, ka, i zi kërp, si kom kishki. A, Sa ditë e mon batarin? tamam. Një ditë e dyshka. Bëllë, po se s'më vinë më shumë. Gjem ti kom ka shpia, unë s'kom kërkon ja. Hajde. Do. A, ty je ta bona mirë. Për të mirë. Hajt. Ha. Ua, ua ti. Harruva. Adaptirin. Ha? Adapterin, ku? Po një euro kushton. Shko bleje një euro. Një euro, po shkom, qëtu i po të ketë në unë. A, vallojnë. Shko, shko të shpia, shko. A një ami pare për adapter. A me dhe tërë. Pse? A me dhe tërë, fërklorin të nëzirë. E, të kupi për trukë, dhe porët. Ha, jebe jesem të po ajgore me shakibe të yrës, po marrë shë ko, no. Me ta shpërthy që të fortë, ja, qeta po të pilësit ka. Ku, ku, hajgore, po bëj hajgore, se unë ti adapter kam të shpia, po vish thash që shtot. Hajt. O ti i trosh, o ajde në jute, ta hupi gurët, shfryn ketë. Ha! Së më njëni halo mu ujtë, po më dhim një thmi se ju kupi për toke. Po dalla një herë. Kokën në një kësha telefonin e mora, po shmja bon tash për demle se. Aha, shka i thëmë Martinit. Ko, do shikon demle që ja qes në YouTube plot ka fermë të dhënë. Ja be do të më ja bon të qysh. I me këtë trunin tam, kur s'kom metë në laqë, po kësmet e bëj një ide unë. Pa demle sot në shpi nuk shkoj qysh, ta këshyrë. Kjo, ka. Ha, kjerën, këtu e paska, këtu të kaka. O, ti be, po hipe thire edhe ka e ka kësi karavanski. E hipin tonë, dimlin edhe. E! Fal, lup edhe unë. Pse pesha unë, ku të që ata më shojnë mu. Ua, se natni! Ua, se natni! Ua, se nat! Ua, që që dola? Që që ka dola? O, bi Zabib? Ai? Që që shi? Apo lëdhës? Po, që na. Shpo pa kërcen? Mirë ka dizë. Atë mirë? Mirë, mirë. Të shpia ketë numër? Mirë, numër. Shyqyr, shyqyr. Ti, që dole? Ti be o bas kesh. Me kerr kesh? Po. Po mos përthy një gumë, gumë rezervë s'kisha pas. E, lasht të mirë, si të vulkanizeri, po më tha du të me prit se kish pas në ranë shumë. Ki re, tha du të me prit këte, unë s'kom vakt hiq. Jem të shku me morë një kësi, një kurban. Hajde, me pi çaj sift, hajde. A? Hajde pina çaj. Ja, s'kom hongër Hajde, çaj gati është, hajde. S'kom, s'ta keni bukën gati, hi, ha, bukë të një pi çaj. Hajde, bukë bujna gati, hajde. Ja, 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 s'kom vakt. Jem të shku me morë një kurban. Po? E thasha kështë mujtë be bas, masi e ki këmbin ti me hypë në këmbë, e mua qu të në shpi edhe Po vallai mi xhabi po basa kësaj dhe heq, e unë kam e shku dhe në aeroport, ti më në vakt s'kam. Se me për ty e gjithë. Po o ba, o ba, nuk të vane bre, veç kena me morë, me, me morë pi aty yt, tu Medina kom me shku, tu Medina farm, pi aty yt kom me morë kap klap me qu në shpi edhe ti, he, si i lirë të në shko ka du. Ti e kapi unë. A? Ti e merr kurbanin. Unë e kapi e jam jo, psa, po Po kur edhe naftën e qet kerrit. Ha? Naftën e qet. Krejt me bacë edhe nëse dush antifriz, ja, tash s'ka nevojë antifriz. Krejt me krejt. Veç naftën që aty edhe u kry. A po vjen më nëherë? Ha, mos më vanu shumë, 10 minuta, s'kam vakt shumë. Po ha çka ke parë pllona që të vanu në aeroport, kur s'vin me rregull. Hajde më nëherë. Hajde me si ka të se në shtas lehtë. Hm. Faleminderit shumë. Allah halal, moshkëll, po të kallzoj drejt, sot, sot po të kallzoj drejt tepër, ta të rritë mos po ngujnë, po ti halo gjoli mirë, hajde. Nëse. Allah, pas e keve te se dishkon dikush tjetër, jo mi xhabi. Ha faleminderit shumë. Unë e hinja aty, unë e kapi, ti veç ma bjen në shpi. Ku me mora dele mi xhabi? A, që shtu, po më se shti mrena. Me lirë asfalt, po më se shti, pse për shti mrena? Ja, be se më së bu mi laqën e sen. Po, po që ta thash, po të kjerë me laqën e sen, se si. Të Raifi me mora? A, po, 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 shtu. A ke fol me Raifin? Kom fol, kom fol, që ta thash me se këse... A, be, bas, di pse hinë dhe bas tu? Pas ka laqë, mi xhabi. Po, ngëm. Nale, o bas. Ktheje për me kry për pjetë ka asfalti me njëherë që shtime dhe dolëm? Pse mi xhabi? A? Ja be se e qesme që më njëherë kena nga. Se pas ka laqë, mi xhabi. Po, që ta që ka laqë, po thonë bo, të helaqë, të gjallë, se... Edhe s'kena nevojë me nejt, na këtu s'kena me nejt shumë. O, ko. Ku keme marrë dele? Që të keme marrë, thash be bac, nuk po hina një herë, thash të këtu, leta asfalt e ngrejmë zhagaj, del mo, nuk o deve. Po në të vesh me ardhe qëtën kerr mi xhabib. A se s'kam vakt 10 minuta, s'kam vakt. Mere qëtën kerr, pa, pse s'e ktheve kerrin pa anena? Hajde mi xhabib se po të ngaj. Ti edhe, Hajde. edhe më thohe, a, pe peshtu. A më thohe pagujëm? Po. A u goditëm? Ta shumë shka të tham ju ti. Në taksist nuk jam mi xhabib, po për ty erdha këto. Se në taksist nuk jam. Po, po qëtë kanuna? Ata masi erdha, bashka dukesh. Që? Hajde! Hajde o ti gjallë, hajde mos e vëna, hajde se u bo aksham. Hajde. Shka je pas ka të përgutë mi xhabib? Nëse si këto, unë nuk ki nevojë mu hapari, është si e shpiton. Shka po gutësh? Hajde, ka dalë, hajde mos e vëna shekush. Sa ki me vjedh këto shka? Jo po pa çfarë vjedhë, që fole, kum pagu, unë kum pagu që dy javë. Se to to lo e drejt. Po ju po po sot na çana na çan, sa po them. Oh, çashtu. Çka që poshtë më ka thonë, to çaj e vogla që i ka. Sholla po pshtoj me faqe të bardhë. Me bë më para ifni. A? Hajde, hajde. Je merr. Çati, çati. Nga. Jo, jo, si kopi ti e kop. Hin tash zgjedhë një kohë më mirë edhe edhe nxjerrë jashtë. Hajde. Kush mi unë mi xhabib, si erdha për me imi marr kurbana, ti erdha taksist thonë ti. O bac. Që edhe edhe më lutëshe, më bo argat jemi edhe kanë unë gji. O, qëre, e ki ditën të pagu me sot me dosh të në aksham të moj, Po, me veç. dosh ti më qith. Ja nëse si patën fjalë gjysmë mi xhabib. A dosh me marr parët, më morën më çutë në shtëpi, a Jo, ja, masi erdha u kryp e kapi veç vallo Në se. shije të këtu psa po këtu si të me shkua, zgjedh më het. A ma shpejt. Ma shpejt mos na shë çaboni. Çfarë peta? Zgjedh një kohë më mirë. Çfarë është to? Ja, shu, shu. Ja, zajf të kaka. Tjetra? Ma të madh, ma të madh një. Ma shpejt të pas një dhe t'i kom. Ho, qato. Që është sabe, da? Po qato, bëri, hec, hec ma shpejt, hec. Kape, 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 kape. Kape, kape, qashtu. Hec, nisu. Nisu, nisu, nisu. Ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Hec, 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 me pas mo, hec. Si që ngre burlicë? U, s'pa hec, o mi xhabib. Hajde, hajde bas ma shpejt, hec mo, ku, ku po e ka dalë shumë të kake. Hec mo, ti tash lupën me veç e kësha morë. Qa e këpë kërë? Ku s'qa pas ke zanot heq? Kape, qiti, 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 qiti. Ha, i kruju, ruju. Hec, hec, nisu. Hec, hec, hec. Ku, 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 që mi hec, gjavi? hec, hec, mos u nal, mos u nal, mos u nal. Po, mos u nal, bre. Qa ka bo? O, mos u nal, atë thash, mos u nal. Ka, ka, no. Pse ai djali mirë është? Po djali mirë është, po mi intereson ai mirë, ai keq, më thash mos u nal. O, mi xhabib. O, Që ka bon? ku je? Ai mirë. Ha! Qysh të kam? Valla që. Ai si? Mirë ti, bera. Shnash, a po losh, a po blokesh, a qysh të kam? Qysh ti qysh je? Ai është nash. Ku je se na? Hajde, Ai mirë. hajde, hinker, hin. Hinker, hin. Ka ka Hinker, hin. Hajde kaj Hinker, kofe, hin. mi xhabib, Ha? kaj kofe. Ku? Që çtu e kemi kofe? Ani, vish largu kirin. Jo, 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 le kiri qëtu se? Largu kirin. Pse? Shtinanina, vish ta ta lë, mos aty, mos ta zona udhën se plot mishteri than. Ani, ani, në të vish, nosh, po ti në shpi tonë dhe Ja, po mi gjë, ka dal. U bera e Ha, çka bu, çka ki? Ju valloj kur Një me halile, se diçka, po më do kush i dyshim, më s'ka ndodhur ndaj sen. Ja, Më s'tu që ndodh ndaj sen, veç. Kam të smu. Çka ka në una? Çka ka? Si ka ron banjë, Banjë apet. Aj, Gjithë që po bjen. Ku, mo bre. Largo, A ne që ta shkojmë bashkë në una. Veç të pim kaj kofe, edhe pa pres njënin ka marrë mimi pru do dhen, edhe tani shkojmë bashkë në una. Raif. Ha. Hyp dhe pasën kërë kush ta me zhdryp? Hyp kërë. Ani, lije kjerin të në qëtu. Po. Nga e kjerit, po, ej, Ku? Gjelo. Jo, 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 se në të me neve. Po, Ja. po, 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 veç nga e kjerit që në asfalt. Ha. Ka edhe dal me, shkoj. jo, jo, ka dal, ej, mes del be ka dal. Shka epizod be Raif një? Po, po rim pe pim kaj kofe, kaj çaj Ja, bashkë. jem të thonë edhe Pasi unë- kemi do torta mrena aty në frigorifere. Po s'jam me Knoshim. shka pe luksit kur qysh nuk jam, po të kalë drejt. Nxaj. Kom do hopa, i kom pru mirë pi Gjermanisë. Po I kom pru do hopa. Ka nalu mjeki me hopa, me ken, ka thonë veç infozia do shme Mi mo. xhabib, çka ki diçka s'jen to. Di dyshim të shumë. A ki në unë ti? Po. E din shkollë, im të nuk. Haj me dat haj. A shumë smut është nëna Luka. Mo bre. A ki me rejtë tu? Po ku më nejt një 2-3 javë tash të vdim. Shumë dhanë, të heq, po të kalë drejt. Që i ka thu, bre? Ja, unë i qera, se më shirë. Apo? Hin. Ja, ja, po, ka dal, ka dal, me su got. Veç ta që Po, qëta në shkoj- shpi edhe kthehemi. E, po them, veç shkoj ta këshyri qatë nën, Okej. edhe kthehemi në. Ka dal, ka dal, ka dal. Po pim kaj kofe, po shkojmë bashkë, se do mbujime po plokën. Ka dal. Andani, hajde. Hajde, Hajde. hajde. Hajde ka dal. Hajde se na do ti, hajde. Që, që veç ti them hajde aty në gjallit. Hajde, me da. Nëse Qa ko, mërë shumë i dyshim po më duket. Qa ko? Ha? Mixha Habib, është kjo? Hajde, hajde. Ka dal, ka dal. Ka dal mixha Habib, qa qa kjo? Hajde që jam të turë, të ti qoftë se nuk kom vak mua anë, Po, se po, nuk që, më që, smut. që, Ka dal, veç pak, veç pak, mixha Habib, mixha Habib. Qa, Ha, qa kjo? Qyshilet ky sen. Gjelo, qile? Qa kjo? Që te në mixha Habib, ba. Ku pëlqen se natë? Jo, kjo thotë që gjori lajë tem, tha ka me morë në ditë, me unë në vështok sistem. ka ka, Mixha Habib? qysh ti edhe, edhe i ftire po më gjetë Ku mua. pëlqen i del me mixha Habib? Pik ditës, unë me smujt nënës tam, me problemet me golet mija. Që shë për them? Po? Që kë e hetova në start që jo të lëvërzi. Ti me thonë kenë kërë. Po, që ta të qesë në unë. Hajde ky uji, po ti? Murë tha, Po? ko më shku tha te te firma e, e Raifnit, Po? ka me morë tha një kurban, apo vje tha me mu, masi e ki gjallë vlavit. Hajde tha me mu, se ma ki sosh kërkush aty, e mu duk ti aty pari, kërkush tha, unë tha, kë këshe me, me pagu, pse as ta ka pagua, se më tha të pagu me këm, veç kom me shku me morë, Se natë. Ja, ja, unë veç. A tha që është të pagu me kom? Unë te shtëpia kështë ne të erdhëm morën. bën be, Po shoh zotin veç të erdhëm ka kra, po bëj shebe rejshëm. Punë të mia ti Ku vetë. pëlqen i del me mixha Habib? Raif, Ha? që shka po të thëm, mi gjë ki një, Po. kom, as ki kom qëra, s'kom ku qëj. A po e s'posh, a nita, s'nita, Po ti Po do një halal se gjynan është asi koranën. Kujna tash Ka me do balla? marrë më këtine. Se kë, Ja që si koranët një japi. a, Po, se Jena? pa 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 Veç problem. pa Veç me vjedh nuk bën. Pse? Veç me mveçën ja japi. që të orë me morë pa pore, ndryshe që do me mu. Që ky më rajti tha, e kom të pagum, veç ky ta marr, po tha, masi, so kërkush aty, hajde tha ti me mu, masi e kim nip, se tha po thot nej kush, ka shku me morë pa pore, pa kurgjo. O ç'është se nata? Jo vëllai edhe hajnë në buni. Unë erdha për taksist ky hajnë në buni, po mirë ma buni mixha Habib. Kuri, unë e kam të qetë llavergjiti, po bash ashtu jo vëllai. Këne jam me nip, s'po du me trishtu nipin, se të kisha Jo, jo, shkush për tukës. Ara deri me se unë veç taksist jam. Dikush që tu është të mashtru mixha Habib. A? Ja ti ja se nodin, njoni po mashtron qëtu. A të shka të qatë. Mëse ba ma shumë e të modhe, shyqyr, pljatë e kishë të Po, rishtë. po, shyqyr për Zotit, po. A që të kullu dhënë qera. Po. Atë, për një del me zënë që. Po ja për mixha Habib veç me më kallzu kujna pi vynë një japi pa pare, se kam telashe. A? Ja, se kam telashe me dhonë një del me pa pare, një, dy, e tri e. S'është problem, veç kallzom një çka ka ndodhur, çka bue. Që po të këlcej. Ha. Unë erdha me morë. Po? Ranë që si pota. E Tani se s'më thirrshe me më thonë. Merë keq me të ngushtu. Ja, po s'është ngushtim kjo për mua. U tek nona se njetë se kom pas me presi. S'është problem ore? Edhe si kom pas ranit pa e tha po kam qef, po kam qef, tha shani. Martini ti lypa, së më dha. Martini ti ke lyp s'ka dhon për kurban? Ja, tha ju. Ta thirrën Ja, mos e thjer. Ja, s'ke, i- u tranu ketu, që, u prap ketu. Ja, i ka hyp tomli për mi për shesh atine. E kom lënë telefonin, ja që s'po Ja, po se merr. Ja, ja, s'ki ishka, veç nervozon ai. Jo, jo, që pe thirrën mixhën Ma- Martin ma- se pe ma- thirr atë. Ti ka thënë që është nëna loke që është smuce, ja. U veç që nervozon. Vetën e shkatërron, Ja, po, ja. po është në Unë- vetë qyp unë- shtypja. Unë pe thirri mixhën Martin. Merë del me kthej hec pe marsh. Jo, jo, del me ti me mor. Jo më re, s'është tamam puna. Po Nuk s- Jo, ja, jo, jo, nuk që pe më zihet se thirri. i ro si me vjedh ti gjol. Allo. Po mixha Martin. Qa bën ai mirë? E a ke marrë vesh be që nëna loke smut ka? Po që mixhën bib çtu e zathet atone. E kish moni del me theke i kum lyp Martinit pare, s'm ka dhone. Po po, që që të onë është. Po më pa e kish shtin kerr, qyr ke me vjedh. Po s'ka nevojë me ardh me vjedh delmen, ai veç më kish thirr, kish thon Qysh i ke dhon pare ti për delme? Para firmës tonë. Kur i ke dhon pare? I ke dhon pare me ble kurban edhe? Që është po thotë? Po. Ja po. A po vjen sa ora te ferma jem? Hajde thënë ta moj. Hajde, hajde. Zvjer me veç të thotë po. Ai po thotë që të ka dhon pare. A met me ardh. Po po. Ja ja. Ti s'po shkon. Ja ja mixha Habib. Ja, hiç. Ka dal. Ta edhe një tjetër ta japi, unë dy kemi marrë me vete, Ja, s'ka ja, u shkon. për vetë sprej. E përkon. Për nonën po. Ani dhe për nonën e preni, që tash e prem që thërturën e kem hodhur aty, e prem që e Ja, merr nona mishin. ka qef me prej Tani te shtëpi. shtëpia te shtëpia, s'është kurrfar Po problemi. ani, hiç. priti Martini bëni shka tani me to, bëni pazar me to. Jo, jo, s'kem nevojë më pazar, se ajo qyshja S'po jam. du të zi unë. Unë ja vja pa pare. Po s'ki nevojë pa pare me marrë kurban. A mu ai tha që t'i ka dhon paret. A? Ai tha t'i ka dhon paret. Po rreve shka të fol. E dikush po ran këtu, po tash vjen ai, tash vjen ai edhe mirë unë vesh edhe me ta. Se që kjo nuk është në rregull mixha Bib. Jo, da sa, pe di. S'është në rregull me orë me marr pa më kallzu. Veç më kishe thirrë në telefon me thonë po shkoj pe marr një kurban. Po të thirra, nuk po, problem hiç. Po shkyme kishe post. Jo, jo, dhe është telefoni si mesazh Jo, s'më ka ardhur kur kur s'më ka ardhur hiç. Amo në rregull nuk është kjo. Jo, ko, do, sa, sa, Ki me zgjedh, Pipi se lukthi. ki ki marak Red Bull A po, faleminderit. Tash hin zgjedhët cilën dushti. Ja, ja, me zgjedh, Unë ja. ta lidhi vet. Ja, më e ta çfarë qes dush në vet? kerr. Çfarë dush S'ki vet? nevojë me bo kësi sene, mu me, me orë pa vet. Veç më thirri vjen e zgjidhet U cilën dush. mashtrova edhe- xhami, çka ki me bo tash. E les pe marr. Jo, po, po, jo, po, po, kysmet. Kysmet ki me marr edhe Ane, faleminderit shumë. Ku më ta qitë kërë, Se ka kemi dikush Gja bërë? Martin erdha. A po, erdha? Po, që të konop ti? Hajde. Se që tash vi, unë veç ta, ta marrë mi Gja Hajde, Martin. hajde, hajde. Hajde, që tash Hajde, hajde. unë bashkë edhe e shtim kërë. E se, ti po mundohesh me ma ngul mua? Jo, more. Tash ju kallzojnë ju. Ta mund menoni që ma keni ngulë, dhe s'ja ku ngulë. Lashtë. Tash, unë e di shka bëj. Au, no. Ah, na një, vish punën. Ko bo mërë. Po, bo, mi Gja Baca Bib, Bib. Shka ki bo mërë kështu? Sa, s'kum bu. Shka ki... O, baca Bib. Baca Mi Bib. Gja Bib, qa ki? Shka ki bo mërë? Qa bune, po, Shka ki mërë? Zgjellë mërë. Zgjellë se më ka ndjellë. Kush t'ka lidhë Ah, mërë? më Po, Allah, kush lidhe, jo mi Gja Bib. Ah, më që. Qa ki, jo mi O, si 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 erdha, o, më s'lash dhe ti pa vlo. Shka o bo, baca Bib? Se Kush lash lidhe? kërkonin. Po, bo mërë. Raif, ne. Ku ku s'to po, Allah. Jo, bo, bo. Raifit ka lidhë? Pasha zotin. Martin. Erdha me bli, me bli kurbonin. Kemi murë porët. Ja dha një punëtorit vetë. Se ka shkoj ai se di. Pu, zoti Jo, fytyrën ta marrë. pasha zotin. Pu, Po, mi Gja Martin. Ku, ku? Marë Kanë mërë se s'kum Marë po no. Flishan! Po, jo, Ja kemi lidhë, ja kemi lidhë, Po, porët! vallojnë ja, vetë të lidh, hiq tina. Marë flishan! Po, vallojnë Baca ja. Bib! Pa, ha, po, bë, qysh mu i mu lidhet me Pasha kanop. zotin jo kur më thirri, Guj. lash kanopin do, thash prit që për të dalë. Martin, E ki Martin. lidhë mishën me kanop! Jo, valloj. Për një kurban për 200 euro! Se bë mi Edhe Gja Bib. më ka sjell brinjve, Subhanallah. edhe më ka lidh. Vallahi jo, ti as më mnja. Sa ke vetë, si mu i ke se unë i fuqishëm. Mos koj, baca Bib! Koj më re, ej. Bash O, pa mi Gja Bib. punëtorin e vet. Ai Ki moj një kë. në herë. Ky mbledh këtë isha. Hej, migjë, sa e di çka Të ti po. njëjtin do më mangula. A di shka 200 tha? euro këtu A di kish shka tha? kamet, ha? Subhanallah. Ka ardha me vjedh kurbanin, baca Bib. Pa do shka do të me thonë, diçka do të me thonë, diçka do të me thonë, vrej pa fytyrë, vrej Gja Bib. poshtër. Unë ti Po japi nuk si pare. Jo, Prej po hiç. jo, pasha zotin. Jo bëj që. Kur am ja porët? Unë Mi ka marrë porët, a të gjonë. Ku i ki pare ti? Ky mi ka marrë, ku mërë mi dhe? punëtorit, Bjeri 200 euro. Punëtori? po. Aj, së po, mi Gja Bib. Bëni sinqert, një herë, një tonë. Ha. Ka të që shukon puna. Më po e sinqert, po të ka të vishtë kom gjallë vllave se po, plumit lanë ty. Aj, subhanallah. Çka, unë e heca Ka dhe më. ka jesë, po hecë. Shkova. Jo ty bes hecë, e? Baca Bib? Ja, Ha, mi Gja Bib. Mos Nuk jam të marrë vesh. Ky po thot ka ardhur me vjedh Pasha kurban. zotin, po. Ti po thu, shkon kjo. Qa ke bu? Që unë që të kom me shtia? që to më Jo, ka valla mi Gja Bib, ti vetë që të e ke lidh. Që? Po dola unë me morë mi Gjen Martin, ti që të e ke bu vetë. Por zotë vetë i lidhë. Po, po, vetë. Ka mujta be bat, be bo vet, për, për dy dakika, hajt ka mujta, Mo. unë a me prull jam a. Mo, A, mo mi Gja Bib, mo, mo, Ha. sene, mo. Mo, mo, së tepër është kjo. ama të foli Mo. veç pak kështu me të. Mo. Po, më në sa dush foli. A po sa kitë, është, tha, ti prej si klyshit para dere. Mshale tash. Mshale tash gojën baca Bib. Okej. Kush o të thirr? Kërkosh. Jo, jo, në telefon o të thirr dikush. Telefonit të Telefonin. Që, që, që. Kush është? Se di. No, no. A, ku mori këtë telefon? A? Ku e mori këtë telefon? I ri është, ma i ri veç ka dol. Po, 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 ku e mori se jam te pose ku ka më i riu? Samsung. Një shok i klasës, i gjeneratës ma dha, më ka pru. O bëdëm të shes. Sa vjet e ka ai që të ka pru? Qysh apo do ta shes? Cili shok baca Bib? A? Sa vjet e ka ai që ta ka dhënë ta? 11. 11 vjet? Shok yt, a? Vëllavi Bisortit. A, ata që lushi klikera me ta. Ta ka dhënë, a? Dhurata. Po se ja kish për baba i vetë dy. E tha, njënë merë, se më ka dështë për kupët kresë. Sa e kish çmimin ky? 200 apo? Kë, aha, 200 apo? po beke ma shumë. Po, po po ai për 200 ta paska lon. Po, Tani erdhe me marr kurbanin me vjedh. erdha me marrë virisi. Po njëri tha kam nxon të shtin kerr. Si shkon kërkosh këtu. Oh, Po, e mora një, një i gëmër, të vëske, se unë në halje. Jo, jo, pasha zotë jam të kesh pizorit, pasha Pe di edhe zotë të kesh e mora pizorit me një ty. letër, e shkrujta numrin tem, ja lash aty që kur edhe thash therë, në, kur të veni, e unë nisa me Do hek. më thonë pare që ti kam dhënë unë për kurban, ti kish ku ki blet telefon, e tani ki met pa pare, kjo arë me vjedh kurbanin. Që kjo është krejt historia, se publiki e kanë po këta. Që kjo më të? Raje fatë shtoje. Ko ta nisë me haram. Halal. Ama ba halal. Halal. Djali jam, ba, ba ma halal. Halal, Se halal. mi zhun ki s'ka Halal, dert. kat me kat. Halal kat me kat, po ky s'është nevoja me. Ani bo shka, kusur. more pse të ka ra, e, se Jo, na kanë rrejë me gjallort, që neve mbaro, ku na kon se trije, ka Tash më shele gojën ti. edhe kushurit. Më shele tash gojën ti. Ani. Mi xhabib. Tash i rriti ki bo do vjet ba ma halal se Halal, ka kat me shlok. kat. Po kur e pova të lidhur më ashtu thash, i pasa ndodh diçka. Po po, ky Që- vetë o lidh A? vallai. Vetë. Ja tash pe di krejt. E. Tash tash kallzoj unë. Ja kam dhënë parat me ble kurban. Ka shku ka ble telefon me çeto pare. Apo? Po. E tani ka met pa kurban, edhe tash qysh muar si tutë unë ka ardhur me vjedh te ti. Ama ky ka dashur me vjedh ta garantoj me shka dush. Si ja, po se se Ama ja kam dhënë pare. Ka nevojë mi xhabib. Njetin se kom pas O, me mi vjedh. xhabib. Njetin se kom pas të keq. Nuk Ha. ka nevojë me vjedh. Të kom thonë edhe tjera herë, edhe apet sot po të thom. Ha. Kur të ki nevojë për kurban, hajde merr zgjedhë cilin dush. Po edhe unë Kjo kashtu shtëpia fol, po ti jote. s'm lashë me fol, se kashtu të kallzu krejt dogri shokon Jo, puna. ti- Që shokon ti më puna? thes Po me ti kallzu le ti na herë na pare. kon me fol unë. Jo, nuk po e lo me fol. Që shokon puna? Po të lo me fol, po ti s'ka Ja dhe tash që më drejt. le. Qëre ba, që telefon e kom marr? Ani për haj, ja pa fshojrin. Ngam, që ky 400 Jo, euro kushtit. O kry tash ti. U kry puna Tash që telefonit. të nxep i Që të kallzove. nxep. Që të nxep të tri herë mos e përsërit njëjtin sen. A, Po, o kry ajo punë. se po Tash ti harrojm plakun. I ka 2000 copa i ka ky, Shka? 2000 copa del me e desh. A, inshallah i bon Sa ki, 4000. ai ki 2000. Gati, kështë të nga 2000 E. 2000 copa kur gjon si ka kushtu më ta falni. Jo Po, ty, be. Po pse s'ma ka fol? Jo veç ty. Po pse Po s'ma dhe thash? tjerët. Po si se s'the, po ti s'ke kallzu veç i ardh. Tash unë s'un lypi, se unë lyps nuk kam marak mu kon. Ti ku dosh me ditë Xhabib. vet, si kam kushtet, me thonë, o daj, o mi gjë, ha, he, si vjetë e ki kurbanin për meje. Ama të res kur ti jesh, O mi xhabib. ku është rrec? Jo be mi xhabib se ti e din që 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 12 vjet na me shoqatën Rahmeti kena prej kurbana dhe kena shkep. po ama Edhe mu s'm si ke dhënë vjet asnjë. kush kush nuk i ka kushtet në të na thirr se na japim më pa pare. Ku është kurbani? A është në kerr? Jo, jo, e kena hek tash kena më zgjidh dy kena më dhon. Se Ja, ja, shova se gjyna qato me më mojt ka me kerr. synin, qato- Qato ku më ta dhon, qato. edhe një tjetër ku më ta dhon. Dy? edhe Ja, po, dy ti jep. A, Unë një shkoj e S'është zgjidh. problem, hiç Unë ku shkoj e problemi. zgjidh. Ja, ja, veç pak, o Martin, ata të metjen. Se bre i tha atina, që A ai di të me ma zgjidh? dhonë mua ati. Po çfarë ditë ma i me zgjidh kur dhanë si ka po, e do Jo, me i ka po, ka ta ka ta. Mos u bë tash. O ti, Ha. a mi foli vet? Po. Tani shka? Po hajde himi zgjedhemi dhe ti lidhi dhe ti qes në kerr. Ku a problemi? S'ka problem këtu. O mi xhamar, Hajde. mi xhabib. Hajde. Çe, hajde. Hajde dy copa cëll, du zgjedhë ti veç pa një me gisht, unë e kom i ti dhon.